si mos mjaftonin ligjet për kapjen politike drejtësisë, krijimin e prokurorie paralele nëpërmjet byrosë kombëtare të hetimit dhe firmosjes së çekut bardh për çez, duke vjedhur 1.1 milion lekë të vjetra nga xhepi çdo shqiptari, kjo mazhorancë votoi me urdhër për të rrëzuar amendamentet e opozitës për ligjin e amnistisë. Të gjithë shqiptarët e kujtojnë si Rama dhe Meta këta blerës të votës së shqiptarëve me paratë të korrupsionit politik dhe krimit organizuar, amnistuan dhe ndërpren hetimin e blerës vota në Korçë. Kjo amnistie e dytë e krimit blerës votës, e votuar me 82 vota të kësaj mazhorance, është provë e simbiozës dhe lidhjes së fortë të Ramës dhe Metës me krimin.